Përshëndetje të gjithë shikuesin apërcjallin e jeni me ne në çdo moment, ne sot do të parashkoj motin e ditës së hënë në Pronjë. Dita sot në Kosovë nis me reshje, ku në të gjithë vendet do të pësojnë reshje të dëndura shiu, por duke dukshëm që temperaturat nuk do pësojnë ulje. Ne do shohim tani temperaturat për në Kosovë, ku kemi Prishtinë, Prizren e Gjilan të mbajnë temperaturën nga 5-14 gradë Celsius me shi të dëndur. Feriza e sot do ketë reshje të leta shiu me temperaturën nga 4-14. Gjakova sot shënon maksimalen nga 5-14, por moti do të jetë me shi të dëndur. Podujeva gjithashtu do ketë vërshime me temperaturën nga 4-13 gradë Celsius. Kemi sot Mitrovicën me reshje të leta shiu me temperaturën nga 4-14, e kush mban minimalen është Peja me temperaturën nga 5-12. Rajoni sot vazhdon të ketë reshje të dëndura shiu, ku pritet të përfshijë të gjithë pjesën e saj. Tani ne shohim që Tirana, edhe pse mban temperaturën maksimale, nga 6-17 do të ketë reshje të dëndura shiu. Vlora sot fillon nga 5-14 me shi të dëndur. Ulqini mban temperaturën nga 8-15. Kemi Shkupin me reshje të leta shiu me temperaturën nga 6-15. Ori sot do të ketë shi të dëndur me temperaturën minimale nga 4-12. Mbyllim grafikën e rajonit duke u kthyer më atë Europës, ku Europa sot ka më të kthjellët, por në disa pjesë të saj pritet të ketë reshje të leta shiu. Ciriu sot fillon nga 2-7 pjesërisht me re, kemi Gjenevën të fillojnë nga 1-7 me mot pothuajse të kthjellët e me atë minimalen. Berlini sot fillon nga 2-13, kemi Frankfurtin nga 5-10 pjesërisht me re, Milano sot do të ketë reshje shiu nga 5-12 e me diell e me atë maksimalen, na pret Stambolli nga 8-16 gradë Celsius. Tani nesërisht po kthehemi pra në Kosovë duke ju informuar që dita e nesërme do të ketë temperaturën nga 3-11 me reshje të leta shiu. E 5 ditët e ardhshme janë këto, ku kemi të Mërkurën të pësoj kthjellime të motit nga 1-13, kemi të Ajtën nga 0-10 gradë Celsius pjesërisht me re. Premtja fillon nga 1-13, e shtunja dhe djelja, pra vikendi javës të ardhshme do të kenë temperaturën nga 3-14 me mot me diell. Shikues të nderuar, ky ishte moti për sot, ju faleminderit që jeni me ne në çdo moment, ju vazhdoni të rrini në kanalin e Pronjë, pasi ju presin edhe shumë informacione në radhë. E nga Unelsa, miru pafshem.